Pas zhduket rreth 7 muaj më parë, perandoria financiare Elvis Martinez duket se si ka nisur të lëkundet pas një vendimi të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Lista e pasurive të vendosur në nën sekuestër është e gjatë. Në vendimin e nënshkruar nga vetë kreu i Spak Altin Dumani, lista prej 34 pasurisë të vetë Martinez dhe të afërmëve të tij, nis me një kazino, atje ku ishte shtirë edhe më së shumti veprimtëri e tashtuquajturit mbreti Lorave të, mbret të fatit. Në list janë edhe pika këmbimi valutor, një shëqëri telekomunikacioni, gjasht ato mjetet, disa prit e cilave luksoze. Me pasurive të tjera të vënë në në sekuestro, është edhe një apartament në Vlorë, një së përfaqe toke në Sarant, dhe një tjetër në fshatën Gjilek në Dërmi. U në Tiranë, toka në fushku që patok dhe kurbin, prej mira me trashkatror. Në listën e sekuestrove preventive përfshinë edhe të logari kursimi për fëmi, Ervis Martina ju shduk pa gjurë e 8 gushtit të vitit të shkuar dhe që preja të nuk ditas gjë për fatën e ti. Disa muaj më vonë, në 26 dhjetor, policia e shtetit zhvilloi kontrollën në banesat e tij, në fshatin Gurrës të Kurbinit, duke gjetur arsenal armësh dhe municionesh, një pjesë të cilave ishin fshehur brenda koshereve të bletëve. Midis sendeve të sekuestruara ishin edhe 85 preda eksplozive, uniforma, kapele, radio dhe fenelina policie. Gjatë kontrollën në vilin e Martinet në fshatin Surrë, gjetën vetëm disa dokumente.